Pse të drejtë dashurmiq që është më shkurtër se koha nuk na lejon, po të bëjmë standarde se është rëndësishme profesor na vjen shumë rrallë, ne urojm që të kemi përsëri, po hajde një rezume, si na gjete një herë, si na gjete në këtë rikthim tënd. Shkurt. Unë do të bëj një sugjerim për ta pasur parasysh, nëse mirëpritur. Ja vlen. E para është që ky sistem i organizimit të kampionatit ton ka dështuar plotësisht. Me 10 ekipi me 4 faza. Sa që dhe ekipet përlodhen me njëra tjetrën, tu i pa se sa herë ndeshën edhe po bezdisëm. Dhe mendoj që të bëhet. Këtë duhet vishë herë tjetër sepse do hyjmë në një analizë saj, po në një herë tjetër. Unë do bëj herë tjetër kush e di kur vi. Edhe të bëhet kampionati të bëhet me 16 ekipe. Me 2 faza. Rrugët e mundësit të gjejnë vetë, po më duket më e dobishme kjo. Sugjerimi i Neptun Bajkos, okej. Okay, atër... E dyta, lavdis zotit që në botë nuk ka asë njëri aj të pasur sa të blejtë futbolin. Pra nëjë futbolit do t'i fitoj vlerat e veta dhe do shkoj në rrjën e ti për idealet që ka, për vlerat që ka dhe për të bërë edhe jërë futbolin një gare vërtet dhe ndershme. Fred, me gjemi ke fjallët e fundit. Fjallë e fundit për ty? Nuk kam ndonjë fjalë të fundit. Jepi një kërë. Si çfarë thua? Është dëshira e fundit. Dëshira e fundit. Po ti s'e dëshirë të fundit. Sa dëshirë të fundit ke? Do sin filmin artistik cilës jam mbaj, të cilit nuk jam mbajmë ndihmë, do kërkoja një krahër për flokët. Mirë, tani kemi një moment për gëzimin. Gëzim, do të shohësh një klip interesant që sa herë grumbullohet kombëtarja e Francës, krijohet edhe një dyshe fantastike këngëtarësh. Janë dy futbollistë të njohur, shoh. Po, ata. Mrekullueshëm. Ja sinema tani se nuk u dëgjova. Që nga kjo moment? Jo, që nga kjo moment do t'i dua më shumë të dy them. Se? Është shumë e veçantë, më thënë, është kombinacion shumë i bukur i të dyve. Mërë para Franca qaj nga lojtarët në ngjyrë, tani mund të krenohet, edhe këndojnë në anglisht me fanel dhe Francës. Bebi, urime për përkëthimin. Shpresoj të mërshet çmimin, por njësë si vremore. Ishte qa përkëtheve ti? Po përkëtheva veprën e plot një poet i slav, është një nga tre poetet më të ndenjë të shekullit 20. Për fakt ishtë të më thëmë, Mallkimi i Gjuhës Vogël, ndoqë, por gjithës si jam miknaqë që mbaroj, është një punë 4 vjeqarë. Se i përkëthim perfekt, se u patarastit të ta shofë. Kesi, që do thua është ta një fund fare, se është fjale për ty, se dikin të një shpi. Atër, unë jam të ndeshe e Shqipërisë akoma, ju them gjithë mos demoralizohen, se kemi shansë plot, jeta është i gjatë, tifozë do të vazhdojnë të jenë të flakë dhe mos mungojnë asnjërë në stadiumet. Po Fredi çaj the? Se të bëni selfie. Jo, jo, tjetër, tjetër. Ja, ja dhe emailin e gjërat apo? Jo, jo, jo. Ja. Është shumë i lashtë emaili, ka ikur emaili. Çaj jepet tani? Tani jepet Snapchat. Emra i lashtë është duke këto. Esma ja di moti. Mirë, ne në fund do ta mbyllim me një kronik speciale për Cristiano Ronaldo, sportistin më të paguar, do të shihemi ndërkohë. Po prit fal, dali sekond. Prit një sekond. Kërkoj ndjes. Çdo mëngjes zgjohem me sfidantin. Dhe unë çdo mbrëmje mbyll me sfidantin. Dhe lajmet që na vijnë nga sfidanti janë pikuj pakët. Pikant. Që vazhdo gëzim kështu sepse nuk kemi nevojë të zgjajmë gazetën. Manush do ta ndërpres vrullin sepse jam duke menduar për një intervistë imagjinare me ty. Mos të martë mira, heci. Sfidanti pikal mos harroni asnjëherë, çdo ditë unë aty informohem, kështu që gëzim s'kam nevojë fare as shoh ndeshje, asgjë, vetëm shoh sfidantin dhe jam informuar me detaje. Ti e di pse shem se do dalësh ke faqe të rrodhë. Do të qisim, nuk do të qisim. Çka kemi tani? Çka kemi? Do qisim dielën tjetër. Deri atëherë, natën e mirë.